Presidenti i Francës, Emmanuel Macron, do të realizojë një vizitë zyrtare në Serbi në 29 dhe 30 gusht, është njoftuar në faqen e internetit të presidentit serb Aleksandar Vučić. Vizita e Macron në Beograd do të realizohet më pak se 5 muaj pasi ai ka pritur në Paris homologun e tij serb Vučić. Kjo do të jetë vizita e dytë e presidentit francez në Serbi në 5 vitet e fundit, teksa dy shtetet po forcojnë raportet e tyre, veçanërisht në fushën e ekonomisë. Gjatë pjesëmarrjes në ceremoninë hapëse të lojrave olimpike verore, të cilat janë mbajtur në Paris, çështjet ushtarake do të jenë një pjesë e bisedimeve, ka konfirmuar Macron në një konferencë për mediat në 18 korrik gjatë samitit të Komunitetit Politik Evropian, i cili është mbajtur në Mbretërinë e Bashkuar. I pyetur për statusin e kontratës për shitjen e avionëve francez të Serbisë, Macron tha se ai do të vizitojë Serbinë në javët apo muajt në vijim për të finalizuar negociatat që janë subjekti negociatave teknike, financiare dhe politike mes dy shteteve.